Jam Anton Falo, një banor I vjetër I Voskopojës. Këtu jemi në yrje të fshatit Voskopojës, kjo është rrugë e Korçës që të sjellë në Voskopojë, dhe këtu fillon fshati I tanishëm I Voskopojës. Masi Voskopoja para 300 vjetësh ka qenë një qytet nga më të mëdhenjtë në Ballkan, rreth 30.000 banor, me akademi, me shtypshkronjë, me tipografi, me shtëpi pleq, prodhonte pullën e saj, paranë e saj, e shumë gjëra, azil pleq, punishte bakri, punishte floriri, prodhim gunash, mirë po u doq trerë dhe tani ka ngelur një fshat, afërsisht me 400-500 banor. Edhe si çdo fshat tjetër para 90-të u braktis të gjithë, mirë po tani ka filluar janë kthyer, kanë ndërtuar shtëpi të mira, mbasi punuan për një kohë të gjatë në kurbet, edhe rrugët janë bërë me kaldrem dhe Voskopoja më nuk është më një fshat, po është një qytetë turistike. Edhe vinë turistë të shumtë, mbasi ju pëlqen Voskopoja, jo vetëm për historikun, klimën, ushqimin, natyrën e bukur, ajrin e pastër, por ka edhe një traditë shumë të lashtë, mbasi ka qenë një nga qytetet më dha të Ballkanit me gjithë ato arritje që pat, që kishte në atë kohë. Edhe tani shumica e banorëve të Voskopojës në këtë kohë merren edhe me blegtori, me bujqësi, jo vetëm me blegtori dhe në me emigracion në Greqi, në Itali, në vende të tjera dhe kanë ngritur kush në një dhomë në përshpi, kush në një hotel të vogël, bujtin ajo hotele, që I shfrytëzojnë gjatë periudës të verës dhe në dimër gjatë fundjavave, kur ka borë, e pëlqenë. Gjithë Shqipëria e pëlqenë Voskopojën, basi është një fshat me tradita shumë edhe me shumë me një kulturë shumë të mirë dhe shumë mikpritës. Këto, do me afërsisht, mund të them edhe për historikën e Voskopojës, e shkryuar para 300 vjetësh, fillesat e para në kisha ishën e premtes, kulmi në arritin në 1769, kur ishte rreth 25-30.000 banorë, me 25 kisha, akademi, shtyp shkronjë, bibliotekë, shpi plesi që thash, punishtë të ndryshme, zejtari, e gunash, u doqë, mbas 20 vjetësh, u doqë për erë në dytë, po nuk ishte ndërtuar shumë mbas 20 vjetësh, dhe djegja e tretë përfundimtare dhe shkatruse ishte e vitin 1916, ku Voskopoja pushoi se ekzistuar si qytetë dhe u ka tandis në një fshat. Mirë po sot po zhvillohet edhe jo shumë larg, mendoj se do zhvillohet akoma më shumë me këto ritme që ka marrë, që po bëjnë të gjithë njerëzit, po investojnë në një bujtina, shtëpi pritëse, dhoma për turistë, edhe po zhvillohet Voskopoja. Mendoj se Voskopoja do të bëhet, do të ribehet prapë, në të ardhme, jo shumë të largët. Tani neve po shkojmë në kisha e Shënkollit, Shënikolla, që është këtu në qendër të fshatit. Dhe si që shkrioni ju, e rrugët e Voskopojës janë të gjera, me vijë në mes, edhe me trotuare. Të gjitha këto rrugë janë karakteristike me gurë të Voskopojës e vjetër, këshu i ka patur Voskopojë, me qenë se ishte një qytet për 30.000 banorës, i këshin lënë dhe rrugët e gjera ata, se i dinin mirë zhvillimin e Voskopojës, e tani janë merë me tuar, janë bërë të reja, se kanë kaluar 300 vjetë që nga Voskopojë e vjetër, dhe të gjitha rrugët e Voskopojës janë 8 metro, 10 metro të gjera me gjithë trotuaret, si që shikoni dhe vetë, edhe të gjitha janë me kaldrem, po kështu dhe shpit të gjitha janë me gurë, asë një shpi me suvavet, me gurë, se gurë është karakteristikë e fshatit Voskopojë, e qytetës Voskopojës.
Këtu jemi në kishën e Shën Nikollës, Shën Kolli themi ne, e ndërtuar në vitin 1742 dhe një nga bazilikat më të mbajtura në Voskopoj. Dhe më e mirë mbajtura, gjithë turistët, meqenëse është në qendër të fshatit, është shumë e vizitueshme nga turistët. Siç e shikoni tani në kishë janë edhe një grup gjermanësh që po e vizitojnë. Piktor ka qenë David Selenica, një nga piktorët më të mirë. David Selenica përveç kësaj kishës këtu, brenda se jashtë e kanë pikturuar vëllezit zeografi nga Korça, ka bërë edhe dy kisha të tjera në Greqi, në malin Atos, në malin Shendë dhe edhe në Fier, në një manastir, një kisha atje. Tre vepra, krye vepra ka bërë David Selenica, një nga më të mëdhenjt e Ballkanit piktor. Turistë tani që vinë në Voskopoje, ka shqiptarë dhe tuaj. Si vjet ka rënë numri shqiptarëve, edhe është rrit i turistëve shqiptarë, bëhet fjalë, dhe është rritur numri i turistëve tuaj. Tani edhe unë shqiptar jam, edhe ta themi troç, tuajt janë të dhenë më shumë pas natyres këtu në Voskopoje, pas ecjeve, pas shëtitjeve, pas vizitave që bëjnë në kishat e Voskopojës, në manastirin e Voskopojës, në vendet historike, janë të interesuar më shumë për historikun e Voskopojës, ndërsa shqiptarët pak më pak. Tuaj nuk e kanë problem fare të ngrenën, se hanë një sallat, po shikojnë këto. Edhe këtu ishim në kishën e Shën Kollit. Është manastiri i Shën Prodhomit, ka edhe 3-4 kisha të tjera ku mund t'i vizitojmë. Ka disa çezma të vjetra Voskopoja, çezma e Pezhut, çezma e Pashutës, çezma e Floririt, çezma e Shën Prodhomit. E ka plot vende turistike ku mund të vizitosh në Voskopoj dhe të ngelesh i kënaqur me edhe mushqimin, me gatimet voskopojare, me traditën voskopojare, me mikpritjen voskopojare, edhe me të gjitha bukuritë e Voskopojës, me ajrin e pastër, me natyrën, me historikun, me të gjitha. Edhe për këtë vinë e vizitojnë. Edhe temperatura këtu edhe në verë 30 gradë rrallë i kalon në muaj ngushtë, nuk i kalon. Është një fshat me freski, me pyje, me gjelbrim, me tradita dhe me njerëz mikpritës. Shtëpi është e kohës komunizmit, e bërë nga kooperativa, nga shteti, për banesa, kështu edhe në atë kohë, edhe mirëqenja nuk ishte ka që lartë, ana financiare nuk ishte ultë, edhe nuk është bërë me gurë, për është bërë me tula dhe me suva, edhe ka ngelur, tani banojnë e kam privatizuar, edhe banojnë në këtë shtëpi, disa banorë, po kjo nuk është bërë para 90-s, shtëpit në basë 90-s janë gjitha me gurë në Voskopoj. Jemi në Shën Prodhom, në manastirin e Shën Prodhomit, festa e të cilit është me datën 24 qershor, dhe Shën Prodhomi ka qenë që në krijimet e ti, një strej për të gjithë të vafrit, të pastrejt, nuk bëndalim. Musliman apo ortodoks, bile shumica, 90% e atyre që e vizitojnë janë musliman, s'ka problem, një bashkëtes fetare e shkëllqyër, edhe është strej për të gjithë. Festa e Shën Prodhomit është një fest e mbarë rrethit të Korçës dhe vizitorë të shumë me mira do të vinë pas nesër me datë 24 qershor. Edhe është kisha, manastiri është i dyti për nga vjetësia mbas kishës së Shën e Premtes. Po kisha e Shën e Premtes u doqë, tani mi vjetër ngelet këy në zonën e Voskopojës. Është dhe një kishë shumë e vjetër në fshatin Shqipskë, afër Voskopojës, Shën Gjergji, në vitin 2010 kisha me mirë e restauruar në Evropë, ka marë qmim. Kisha me mirë e restauruar në Evropë për vitin 2010. E ka marë atë certifikatë në Amsterdam, kryetari rjurie Placido Domingo, që vlerësoj Shën Gjergji në Shqipskës. Kalon rruga këtu për para, që vete në Shqipskën e vjetër, atuja është një kisha e Shën Kollit në Shqipskë e vjetër, edhe është me kashenja daluse rruga dhe është dhe një ure vjetër 500-600 vjeqare me tre arqe,
që lidh shqipskën e vjetër me shqipskën e sotme në lumi, edhe gjithë tuajt e kanë gujtë këte. Voskopoj, Manastiri Shëmbrodhomit, në ije të shqipskës, në kisha e Shënkollit, në kjo ure vjetër, dalin në shqipskë, vizitojnë kishën e Shëngjerit, që është një nga kishat më të bukura në Shqipëri, ndonë se senjojnë. Për mua, është një nga kishat më të bukura në Shqipëri, ma kisha e Shëngjerit në Shqipskë, pasi është e restauruar në mënyrë perfekte. E restaurimi është sikur është bërë sot. Edhe nga Shqipska në Voskopoj, një orë më kemë, vinë prapë në Voskopoj, për të ngrenë pasi në Shqipskë, si është është kjo kishë dhe nuk ka restorante ku mund tash. Kjo është guidë, kjo është rruga e Manastirit të Shëmbrodhomit. Këtu jemi në qezma të Shëmbrodhomit, që janë qezma 400-500 vjeçare që me krijimin e Manastirit, edhe detyrimisht uja është i shkëlqyer, uja e Manastirit, uja e bekuar, dhe pas nesër që është festa e Shëmbrodhomit, të gjithë vinë këtu, lajnë duart, pinë ujë nga uja e Manastirit dhe ju ecën. Edhe këto qezma nuk shterojnë asnjëherë. Këtu i kanë dimër bar dhe është një ujë cilësie shumë të mirë. Që shikoni, është ura e shën e premtës, një urë shumë e vjetër e Voskopojës. Tani lisë fshatin e Voskopojës me Manastirin e Shëmbrodhomit, ndërsa para 300-400 vjetër, fillesat e fshatit kanë qenë aty, në kisha e shën e premtës. Pasaj me të zgjeruar fshatit, ndërtua dhe kjo urë, pasi u osë fshatin dhe kraunte, dhe ishte nevojshme për të kaluar lumin dhe u be ura e shën e premtës. Parku në bletëve e tim, si që shikoni, afërsisht kam 200 bletë, pasi unë përveç restorantit dhe bujtinës që kam, merem edhe me bletari, edhe këtu kam 200 krer bletë, që mjaltën e këtyre unë e përdorë në restorant, për mëngjes, për emblësira, servir turistëve, dhe për gjithë shka bejdhurata, i siel turistët, si do mos tuaj qikojnë parkun e bledve, kush është interesuar për të njohur me bletarinë, me mbarështirë me bledve, i siel këtu. Edhe këtë gjitha këto i venë shërbim të restorantit, qoftë guidin, qoftë mjaltin që prodhoj, apo dylin, apo polenin, apo propolin. Shumë turistë, ose shqiptarë, si do mos shqiptarë, që duan që marrin shiojnë mjaltin e Voskopojës, që është një mjalt shumë lullish, basi e shiojnë aty në restorant, vinë, ja u tregoju në këtu në bletët, vinë me mua e nëzirin mjaltin vetë, dhe sidomos marrin mjalt me oje, e shiojnë në këtu mjaltin, edhe pasaj blenë mjalt me oje, se është mjalt i Voskopojës, se është një cilësie shumë të lartë, dhe me këto 200 krer bletëm, plotsoj nevojat e restorantit, nevojat time dhe e shesë në klientët, në turistët që më vinë mua në restorant, basi është një mjalt i cilësisë shumë të mirë, mjalt shumë lullsh. Edhe i kam në shërbim të restorantit të gjithë këto blet. Profesionin e bletarisë, unë e kam një traditë familjare. Qukur kam qenë një fëmi 5 vjeqë, baba i mban të bletë, edhe unë si fëmi vogël që isha, mbanja thjeshtë, më vinte një maskë dhe mbanja të tymë, se në që i themin e bletarët, që bëjmë me tymë bletë dhe vetë matë punë bëjnë, në basi që një fëmi vogël dhe më yrin në qefë. Edhe vazhdova traditën e familjes, e kemi një traditë shumë vjeqarët e familjes, dhe unë mbarështroj, dhe jetë aji me bletët janë pasionim. Një njeri në qofë se nuk i dashuron bletët, nuk mund t'jetë bletar. Unë i dashuroj bletët dhe kjo është një profesion që më pëlqen shumë dhe nuk do t'ale sa të ke mundësi që t'punoj, do mere me bletari. Këto që shikoni këtu, neve ju semi shkarpa, me të cila ndezim zjarin dhe për saqë për lakror. Këto i përdorim thjesht vetëm për lakror në saqë. Në fillim i vem dy nga këto dengje, në fillim kër është i ftohtë saqi, pasaj kër është i ngrohtë, mjafton vetëm një, dhe gjitha këto për lakrorin saqë, në basi lakrorin saqë është një nga gatimet tradicionale të Voskopojës. Edhe dekët e thatat pëmë, vendojnë pëmë që e pretë, i bëjmë shkarpa për lakror, që i përdorim gjatë gjithë periudës së vitit për të bërë lakroret.
kjo këtu si është çezma e Floridit që I themi neve, çezma e Voskopojës vjetër, është edhe një gojëdhën për këtë çezmë, pse ka emrin çezme Floridit. Dashuronte një djalë me një vajzë në Voskopojën e vjetër dhe takoheshin gjithmonë në kjo çezmë. Dhe gjithmonë takoheshin në një ditë caktuar të javës, mbasi djali ishte kaçak në male, dhe një çdo javë në filan ditë takoheshin me vajzën këtu dhe I tha: "Nëse 3 javë rresht nuk vi unë atë ditë që takohemi këtu, djesa se janë vrarë." Edhe ajo vajza erdhi ditën e javën e parë, mbasi gjithmonë që takoheshin, e priti nuk erdhi. Erdhi javën e dytë pa atë ditë që kishin në takim se erdhi, erdhi dhe javën e tretë se erdhi djali, ju mbush mendja që ky ishte vrarë dhe nuk u largua me që këtu, filloi të çante, zvinte me as shtëpi, as ante, as pinte, as gjë. Ju tretë ju ollua dora, ju ollua ngishtrin, tirau naza pe floriri, ra bizuliku pe floriri, varsja pe floriri se vdiq ajo, edhe ran këtu në çezm dhe I ngeli emri çezma e floririt. Dhe faktikisht në qofë se shikon në rerën, do të shikoni dhe juve, rera këtu ndritë si flori. Nga stolit që I ran asaj vajzës që vdiq këtu, me qenë se djali ju vra ka qak në malë. Ndodhemi në Vila Falo, në Voskopoj, në qendrë të Voskopojës. Është një biznes familjare imi, punoj bashkë me familjen. Kam 10 vjetë që e kam apur, në basi një periude pre 20 vjetës që kam qenë në emigracion. Tani, si në çdo vend të Shqipërisë, me ardhjën e demokracisë në vitet 90 dhe ne ikëm në emigrim, dhe unë bashkë me familjen ika në Greqi, ku kam ndenjur 20 vjetë. Atje qëllohi rastisi që punova në një restorant, buzë detit në ishull të Greqisë, shumë të bugur, edhe fitova përvojë, në basi punova kamarir dhe gruaj guzhinere për 15 vit, edhe gjithë përvojën që fituam në Greqi, u këthujem këtu në Shqipëri, edhe me gjithë tardhura që nëzora atje, investova këtu tokën e kishatimen, edhe bera këtë bujtin të vogël familjare, edhe këtu të gjitha ushqimet që bëjmë ne janë ushqimet tradicionale të zonës. Edhe nga përvoja nga Greqia, po sidomos të zonës tonë, duke filluar që nga lakrori me dy peti ullë në saq, mishi qingjit është tradit këtu në fura, po në bidon, apo në elë, salcat e ndyshme, djathrat e ndyshme, turshirat I bëjmë vetë, dhalë të gjitha, po thuaj se vetë domatet këto që zbenë këtu, rakin e kumë, se kemi tonën, këto gjerat që zbenë këtu në Voskopoj, dhe marim e korqë, se gjitha të tjerat ne I prodhojmë dhe I blemë në këtë zonë rreth këtu fshatit dhe Voskopojës dhe fshatrave të tjera nga fshatarët dhe gjitha prodhimet janë shumë të shishme dhe gjitha prodhimet I kemi prodhime të vendit të zonës Voskopojës. Edhe nga kjo u ktheva pastaj nga Greqia dhe deri tani jam I kënaqur pasi kam hapur këtë biznes këtu familjar ku është I punësuar gjithë familja ime, zonja, djali, vajza, edhe kam edhe disa punëtore nga kjo zona këtu dhe disa djema nga Voskopoja që punojnë këtu, më ndihmojnë në këtë biznesin familjar. Neve me mbiemri Falo, jemi një nga familjet më të vjetra të Voskopojës, këtu e 400-500 vjeçare familje vjetër voskopojare, edhe babaj tim ka qenë një njohës shumë I mirë I historisë të Voskopojës, a I ka shkrojtër dhe 6 libra, njëri nga këta libri parë është historiku I Voskopojës, për historinë e Voskopojës, edhe unë gjithashtu kam baruar gjimnazin Themistokli Gërmenjë në Korçë, me të gjitha notat 10, mirë po kisha një kleçkës, në kone në verit shikojshë biografia, në basi kisha gjyshin me përberi jo të mirë një nga krerët e balit, Babane kësha partizan nuk ma nëzorën atë shkollën e lartë, ndonë se mbarova gjimnazin të Mistokri Gërmenjë me të gjitha dhjeta, nuk ma nëzorën shkollën e lartë dhe u detyrova ika në emigracion, përsa baba im ka qenë mësus matematikë fizikë, nëzërë në liceut frances të Korçës, fliste 4 gjutuaja, po ashtu edhe unë flasë 3-4 gjutuaja, dhe aji ishte njohës shumë I mirë historiku të Voskopojës dhe ka bërë 6 libra për historiku në Voskopojës, ku libri par I ti është historiku I Voskopojës, tragedia e një qyteti. Mbasi ishte një njohës I shkëqyer e historisë të Voskopojës. Edhe mbante edhe titullin mësusi merituar, mësusi popullit, dhe gjitha këto për meritat që edhe e mban gjithë fshati profesor I thërisnin babajti. Duke punuar në Greqi, që fituam atë tradit në atë restorantin ku punoja bashkë me zonjën,
Edhe kur vinim këtu në Voskopoj gjatë dimrit, se atje zonë turistike detyrimisht në verë kishte punë, edhe e shikonim që këtu filluan të vinin turistët e parë, po shtoheshe numri turistëve, edhe neve na lind ideja nga përboja e fituar në Greqi, pse mos ndërtojmë edhe neve një bujtin ose një restorant të vogël këtu në Voskopoj, edhe mbasi do të kemi sukses. Edhe gjithë lekët që ndhora në Greqi investova këtu, fillimet e para ishin shumë të vështira. Në fillim, mbasi nuk kisha besim se do t'i dilnja në krye kësaj punës, edhe se isha se mos dështojesh një iniciativë para koha e tepruar, po deri tani shqyrë Zotit më ka ecur edhe do të vazhdoj ta ushtroj këtë punën duke ju shërbyer turistëve dhe duke ngritur lartë tradita dhe vlerat e Voskopojës, pasi neve jemi nga familjet më të vjetra të Voskopojës, që kemi ngelur, të gjithë janë larguar, neve nuk jemi larguar asnjëherë, dhe unë dashuroj Voskopojën, edhe këtë fshat, edhe nuk do të largohem. Edhe këtë dashurim mundohem ta kaloj në breza dhe në fëmijët, edhe në fëmijëtin. Ndonëse është pak më mezor tani tek rinia, se të gjithë e kanë mendjen në emigracion, po mundohem ta kaloj këtë traditë në fëmijët e mi. Tani këtu në Vila Falo neve zakonisht bëjmë, jo vetëm po dhe këto bujtinat e tjene në Voskopoj, bëjmë ushqime tradicionale të Voskopojës, po unë me qenë se kam një biznes familjar, po thuaj se ushqime që amë neve si familje i servirim edhe këtu në bujtinë, në restorantin e voglët, komplet është ushqim familjar. Duke filluar që shikoni këto në tavolinë, edhe shumë gjera të tjera, lakrorë, petuat të fshira, kukurece, mëlqie, miqrat, salcrat, patatet, turshirat të ndryshme, reqelerat të ndryshme, kemi rakin e kumës, rakin që nëzirin vetë, rakia karakteristike e Voskopojës. Mjaltin po e prodhoj vetë në basi kam rrës 200 bletë, është mjalt shumë i miri Voskopojës. Edhe të gjitha ushqimet i kemi ushqimet të familjes, të me dhe qfara familja servire dhe këtu. Jo gjera këshu të jashme, thjesht gjera të Voskopojës, gjera të fshatit. Traditën e vjetër të fshatit duhet të ruajmë dhe kjo kam shumë kujdes se sa gjera të tjera, që nuk mund t'ju azojmë nga të tjerë, për shumëll të thjesht me gjera të fshatit. Tani përveç kulinaris që Voskopoja shquhet përgatimet tradicionale, se një turist tani këtu nuk do t'vi thjesht vetëm për të ngrenë. A i vjen për historinë e Voskopojës, për kishat, ku shikona freskët shumë të bukura, për natyren shumë e bukur, për ajin e pastër. Këtu në Voskopoj mund të gjejë edhe për të beri pizëm, basi janë 10 kuaj që bëjnë shëtitje në pyll, disa motora që bëjnë shëtitje në pyll, shëtitje në ajrin e pastër, në përqezmat karakteristike të vjetra të Voskopojës. Gjithashtu edhe një argëtim të shtunave të djelave, për shumë neve kemi dhe seren muzikë me serenata korçare, muzikën dhe tërmishtë të korqës, që ju shërbejme klientve të ndryshëm për t'i kënaqër samë shumë, që i gërshetojme qoftë ushqimin, qoftë shëtitjenare, qoftë muzikën me sa mundemi, që t'a bemi turistë samë shumë t'i kënaqër dhe të triqët që të vijë samë shumë në Voskopoj dhe shumicën e turistëve që më vinë mua këtu në Voskopoj i kam të njohur dhe më vinë shdo 2-3 në vitë. Shumit se turistëme më vinë shdo vit nga 2-3 erë, në basi ngelen të knaqër dhe i kam bërë si miqë shpije tani dhe rinë gjithmonë, vinë e kanë të caktuar se ku dovemë dhe vinë kalojnë përshimet të në Voskopoj shumë të mira dhe të gëzuara. I ftoj të gjithë turistët pushusit që të vinë të kalojnë në Voskopoj, në basi do t'jenë shumë të knaqër, qoftë me gatimin tradicional të Voskopojës, qoftë me mikpritje në Voskopojës, apo dhe me shëtitjet e ndryshme, me ajrin e pastër, me klimën, me dhe me natyrën e qetë të Voskopojës, ku do t'kalojnë përshime shumë të këndshme dhe të gëzuara.